Legjendarët e rock and roll, Rolling Stones, në vitin 2022 shënuan 60 vjetorin e karrierës së tyre me një turne në Europë, në një kohë që biletat u shitën të gjitha paraprakisht. Për të ngulitur edhe më shumë në histori emrin dhe muzikën e tyre, u kujdes edhe Jacques Droz i markës Swatch, tashmë i prezanton një nga krijimet e tij unike të nivelit më të lartë, që mund të personalizohet nga blerësit e apasionuar pas Rolling Stones. Një detaj orës së dorës është skena qendrore me riprodhimin e përpiktë dhe diskun rrethues rrotullues me kopertinat e albumeve më të famshme të grupit. Rolling Stones e Automaton, me një vlerë përjafërsisht 250.000 euro, është një orë krijuar me mjeshtëri të lartë horologjike, me një kutiari të kuq 43 mm, me një numër jashtë qendrës për të lënë hapësirë për riprodhimin në miniaturë të skenës nga Keith Richards dhe shokët e tij. Nga e majta në të djathtë, kitara e preferuar e Ron Wood, Fender Stratocaster, për para amplifikatorit të ti të dyfisht, grupi baterive minimaliste të Charlie Watts dhe dy kitarat të tjera nga Ron Wood dhe Keith Richards, duke përfshirë versionin e ti legendar me pestela. Të gjithë këta elemente janë punuar me dorë, një kryevepër e mikroskulpturës në momentin që edhe harmonika Mick Jagger është prodhuar pranë mikrofonit të tij në një bllokari që nuk i kalon disa të dhjetat e milimetrit. Ora do të jetë e personalizueshme nga klienti, i cili do të jetë në gjendje të zgjedhë 6 nga albumet më të famshme të publikuara nga Stones nga viti 1971 deri më sot. Gjua e logos e njohur të grupit, gjithashtu në art të kuq dhe e pikturuar me dorë, lëviz nga e majta në të djathtë. Një tjetër perl që e bën çdo pjesë unike është gdhendja në peshën lëkundëse të arit të kuq, e dukshme nga kutia e pasme e kristalit të safirit, me emrin e një albumi që keni zgjedhur, datën e publikimit dhe emrin e studios ku është regjistruar. Së fundmi, një prekje rock nuk mund të mungon të as tek rripi në pëlhur të kuqe me gjuën e stampuar.